Pyetja vjen që do pyetje. Drita është ajo është perdja. Perdja do. Gardina. Ai mirë si. Po si të kemi o trimi? Përshëndetje. Përshënderuar në të mollën Ramadan Reka, përshëndetje Panushja, përshëndetje gjithë dëgjuesit e Radio Yjet. Përshëndetje për vllazën tëm Niazi Ferizi, Lojçi, Agim Sejdiu, gjithë dashamirët e Radio Yjet. Mirë se ke ardhur. Pas ka marrë malli për ty. Ka ruzonën apo? Danin e kemi... Zonë është një është ka rënd që në zemër e mbojnë, po në ka morë mundi me të ndigje zonën tanë, e o kështë që të përshëndesëm në Ramadan Reka prej Kopenhagës dhe Danimarkës. Ramadan Reka përshëndetje, ndërë kënaqësi me të ndëgju Allahun, respekt për ty, respekt për Agrunën, respekt për gjithë stafin e Radio Yjeve, me të vërtet jeni të mrekullueshëm. Jemi largu pa, po unë ju kam dëgju, jam aty. Ku jeni ju, jam edhe unë. Respekt për ty, respekt Agrun, respekt Panushja, respekt gjithë dëgjuesit, respekt për vllazën tëm Niazi Ferizi prapë. Është një njeri shumë i sinqert, shumë i ndershëm, shumë i respektuar, pa fyri, pa ofendime, pa shumë e kam, si thamë, gjithë i du, po ato e kam zemër më shumë se në vërtet i respekton gjithë njerëzit, din çka vlerën, din çka është respekti. Njerëzit i marrin do pyetje, më fal vesh ndoshta për gjotin. Jo, vetëm vazhdo. I marrin do tema, po temat më të mira janë kur ja din vlerën një personit, ja din vlerën një dashamir, një miku, një shoku. Ajo është një temë e mirë, liqët. A merresh, respektosh dikon, shjaton. Ne shqiptarët kemi traditat me dosë njëri tjetrin, jo me urrejt njëri tjetrin. Bravo, sa bukur e the. Lumt timi, të lumt, si që është të thënë, lumt. Tu kam edhe Luanin nga Prishtina, kam edhe Shmekin nga Kumanova, duan të përshëndesin pak këta. Luan, fol shpejt lutem se nuk i kam merak po uzëm heshtjen në mikrofon. Shmekit mja dhëmë për parësi, po Shmeki sot koka i marushëm shumë. Po mirë, pra atë Shmeki nuk e merë ti se jemi në live medium dhe nuk i kam merak të me ikë gjyra e profesionalizmit duke pushuar mikrofonin. Atëre, unë kësha të regu prak për Shmeki, shkojmë pazarët dhe ishte me ble peshë. Po, a do të përshëndesh vetëm pak. E kam inkuadrusin nga Amerika në Viber. Vazhdo. Një përshëndetëm. Pasë, unë jam herën e parë të ju kërkoj falje që nuk po di. Mirë, da, vazhdo me timin, da, vazhdo. Unë do përshëndetje të Luanin dhe përshëndetje atë Shmekin. Unë jam nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, respekt për juve Prishtina, respekt të tuva, respekt për Kumanova, respekt për Ilirita, respekt gjithë kombi shqiptar, kudo që gjendemi, pa urrëti, me dashni, me thonë një autoritet madh për gjithë kombin, për gjithë juve dashamir, Radio Yjeve, gjitha radiove, po më shumë ti respekt për ata që dojnë njëri tjetrin. Faleminderit shumë, tani e kuptova, gjithashtu respektet për shëndetit tona, duke ju dëshiruar sukses të madh dhe Zoti ju bekon kudo që jeni në përkrybet. Amen, faleminderit. Për që jam broker, në Prishtinë ku të bini, jeni të mirë se ardhur, në profil është numri telefonit tem, nuk po bëj reklam, po kam që veç me ka një kafe me më. Ani ku jeton? Në Prishtinë jetoj jam afër katedrales, aty apo postës kryesore në Prishtinë, rruga bulevardi Dëshmor të Kombit numër 81, mysafire kam pas Shmekin, ani pse si jena njoftë edhe kena me të shofe ndër me respekt maksimal. Unë do vi
kusht edhe do takohemi që mbrapa teatrit Prishtinës, diku teatri Prishtinës, edhe dalëm aty në qendër, pim ndonjë kafe,